Amerikani thye rekord në zhytje me flamurin kuq e zi. 53 vjeçari Viktor Veskovo është Amerikani që theu rekordin botëror duke u zhytur thell në Oqeanin Paqësor. Ai është njeriu i parë që shkoi aq thell duke u zhytur në 11 milje. Amerikani kaloi 4 orë në det duke eksploruar terrenin e largët e të errët. Ajo që është për tu habitur e që ka marrë vëmendje është diçka në krahërorin e zhytësit. Ai në veshjen e tij të zhytjes vërehet që ka të vendosur në krahun e djathtë flamurin amerikan, atë të Teksasit, flamurin e Kombeve të Bashkuara, atë të klubit të eksploruesve dhe flamurin shqiptar kuq e zi. Ai ka thënë se me flamurin shqiptar ka dashur të shpreh këmbgulsinë dhe historinë e jashtëzakonshme të popullit shqiptar që njihet si këmbgulës. Sipas tij është dhe një grua shqiptare e fortë që e ka mbështetur fort dhe ka sponsorizuar zhytjen e tij në Oqeanin e Thellë. Viktori është njeriu i tretë në botë që ka marrë këtë rrugtim. I pari që kaloi në kanalin Marina të Paqësorit ishte inxhinieri zviceran Jacques Picard në vitin 1960. Gjysmë shekulli më vonë, në vitin 2012, regjizori James Cameron mësyu këtë pjesë të thellë, por u rrëzua me nëndetëse.